Për rezultatin e raundit të parë zgjedhor dhe pritjet nga rrethi i dytë, flasim sonte me nënkryetarin e BDI-s dhe përfaqësuesi AKI-s, zotin Arbër Ademi. Mirëserdhët në Alsat. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zoti Ademi, ku është zoti Ali Ahmeti? A është në Maqedoni? Sigurisht se po, është në Maqedoni, është në angazhimet e tij të përditshme. 2 ditë pas zgjedhjeve, asnjë gjurmë, asnjë zë nga zoti Ahmeti lidhur me rezultatin e raundit të parë zgjedhor? Tash personalisht unë jam edhe nënkryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, po njëkohësisht jam edhe zëdhënës i zotit Ali Ahmeti dhe zbesoj se keni pa parti më aktive në ditën e zgjedhjeve në kumtimin e rezultateve përpara mbarë opinionit. Të gjitha partit kanë qenë aktive, por nuk është e zakonshme që zoti Ahmeti mos të dalë në një konferencë për media në ditë zgjedhore. Është hera e parë. Nëse më lejoni, si Aleancë Kombëtare për Integrim, kumtimin e rezultateve është bërë personalisht nga unë, jo një herë, po 10 herë brenda asaj dite zgjedhore, kështu që kur flas, nuk flas në emrin tim personal, po sigurisht se flas në emrin e kryetarit Ali Ahmeti dhe Bashkimit Demokratik për Integrim, edhe në cilësinë e nënkryetarit, po edhe në cilësinë e zëdhënësit të kësaj partie dhe të vetë kryetarit Ahmeti. Por pse atëherë asnjëri nga liderët e AKI-s nuk doli komentoj? Të paktën dhe të falenderoj votuesit që dolën në ditën e votimeve, as zoti Ahmeti, as zoti Sela, as zoti Taravarit. Zoti Taravari kishte vetëm një reagim të shkurtër në Facebook. Secili prej liderëve kanë qenë në lokalitetet e tyre, në shtabet e tyre, të partive të cilat e përbëjnë koalicionin Beslidhja Aleanca Kombëtare për Integrim dhe ne jemi dakorduar që përmes meje t'i kumtojmë opinionit qëndrimet tona lidhur me rezultatin zgjedhor. A ja uruat zotit Mexhiti fitoren për Çajirin? Bujar Osmani që isha atë natë, pra nënkryetari i partisë, zoti Osmani dhe kundërkandidati zotit Mexhiti, që në momentet e para ja uroi fitoren, megjithëse kemi pas të bëjmë me një fushat edhe jo të ndershme dhe të paligjshme, kur institucionet kanë qenë të verbuara e të shurdhuara nga gjithë ato anomalitë të cilët e kanë përcjellur procesin zgjedhor. Zoti Osmani e bëri urimin në emër të AKI-s, si nënkryetar i BDI-s, apo në emrin e tij personal, sepse reagimi erdhi nga profili i tij në Facebook, privat, madje dhe jo. Shikoni, demokracia kërkon që kandidati i cili ka humbur zgjedhjet ja uroj kandidatit fitues dhe mendoj se këtu është përfundimi i gjithë kësaj historie. Sepse Çajiri ishte në fokus, gjitha forcat, edhe BDI-ja, edhe nga ana tjetër Vleni i kishte fokusuar edhe për shkak të simbolikës, por edhe, si të themi, duelit mes 2 bashkëpunëtorëve të afërt në të kaluarën, që sot janë kundërshtar, por edhe eksponenti lartë i BDI-s, nënkryetari i BDI-s. Po, është nënkryetari i BDI-s. Është akoma nënkryetari i BDI-s zoti Osmani? Sigurisht se është nënkryetari i BDI-s dhe kundër, nëse më lejoni të flas. Sepse, vetëm ta përfundoj. Po ju lë juve të flitni. Sepse ai tha që do të na njoftoj për hapat e ardhshëm politik. Po, ai do ju njoftoj për hapat e ardhshëm politik, po është e rrugës që në nivel të komunës, se gara ka qenë në nivel komunal, kundër kandidatit ja uroj kandidatit fitues fitoren. Ndërsa ne si AKI po e presim që të na urojnë fitoren nga Vleni, për arsye se brenda një vit e gjysmë, në 3 cikle zgjedhore, Aleanca Kombëtare për Integrim e rikonfirmon legitimitetin e vetë në nivel të shtetit. Edhe në zgjedhjet presidenciale, edhe në zgjedhjet parlamentare, edhe në zgjedhjet lokale. Në këto zgjedhje lokale, nëse e merrni votën partijake, edhe nga ato tabelat të cilët i prezentuat para se të vijun, ne kemi një epërsim me mbi 23.000 vota. Po edhe për kryetar komunash, kemi një epërsim mbi 21.000 vota. Por edhe për këshilltar në këshilla komunal, raporti është 160 me 120 në favorin tonë. Nëse doni, edhe nëse bëjmë simulim të votave, po nëse ditën e diel do të kishim zgjedhje parlamentare, numri i deputetëve do të ishte 20 për AKI-n, 15 për Kjo është tani diskutabile, sepse ju kishit parashikime të tjera edhe për këtë. A ka mundësi vetëm që ta rumbullaksoj. Po, për ta bërë para më interaktive. E bojmë interaktive, 20 me 15 deputet do të ishte dallimi. Pra 5 deputet do të ishte dallimi në qoftë se... Jo, unë po e komentoj rezultatin.
ky rezultat doli dhe 20 me 15 do të ishte numri i deputetëve në favor Aleancës Kombëtare për Integrim. Derisa zoti Bujar Osmani në nivel të komunës ja ka uruar zotit Mexhidi fitoren, ne presim nga dega e VMRO DPMN-s, Frankensteini politik i VMRO-s dhe i zotit Mickovski, quajtur Vlen, që t'ja uroj zotit Ahmeti, zotit Taravari, zotit Sela, fitoren në rrafsh republikan. Për arsye se po të ishin zgjedhje parlamentare, 5 mandate, do me thënë më shumë se kaq sa jemi sot, 5 mandate do të ishte dallimi në favor të Aleancës Kombëtare për Integrim. Edhe shifrat janë kokëforta. Nëse thoni që jeni fitues ju, përse nuk e festuat fitoren, nuk ishte fare fest në shtabin në Reqicë të vogël? Jo, ne kemi... Mati, as në Çajir, as nuk u prit rezultati para prak zyrtari KSZ-s, u vikën dritat dhe nuk ishte askush. Në Çajir nuk ka pas fitore, po ka pas në Likov, ka pas në Qash, ka pas në komuna tjera. Si që jemi mësuar të Në shohim. Reqicë, unë isha personalisht dhe unë thash se në rrafshin republikan, nga përpunimi atyre dhënave, votave, deri në atë moment, thasha së kohë, distanca mes nesh dhe Vlenit është mbi 20.000 vota dhe sa po përpunohen të dhënat, ky hendek, ky dallim po thellohet edhe më shumë. Dhe ju vetë i nxorët tabelet tash në kronikën paraprakisht, se jemi mbi 23.000 vota plus. Aleanca Kombëtare për Integrim është fituesja e këtyre zgjedhjeve dhe ne presim që këta të cilët nuk kanë legjitimitet dhe jo legitimiteti i tyre i të cilëve u rikonfirmua prap tani, se po të kishim zgjedhje parlamentare, 5 deputet më tepër do të kishte Aleanca Kombëtare për Integrim, të dalen dhe të thonë urime fitoren se në rrafsh kombëtar në nivel të partisë, ju e keni votën kombëtare, ju e keni fituar. Ne për fituar. zgjedhje lokale, zgjedhjet parlamentare ishin, dhe ju nuk e keni rezultatin që e kishit në zgjedhjet parlamentare, keni rënje dhe flasim për zgjedhje lokale. A ka mundësi përgjigjim nëse që se flasim për zgjedhje lokale, dhe rezultatin e zgjedhjeve lokale? Rënja rreth 140.000 vota, më pak ka VMRO DPMN, rënjën më të madhe ka VMRO DPMN. Patjetër, po im analizën, tani flasim për AKI-n dhe BDI-n. AKI-n dhe Vlenin. Vleni është në 91.000 vota, që i bie të jetë në nivelet e PDSH-s së dikushme opozitare. Që ose ata mburën me 91.000 vota, në rregull. Ju mbureni me... Jo, po ne mburemi për arsye se demokracia në nënkupton një votë më tepër. Dhe ne kemi 23.000 vota, mbi 23.000 vota më tepër. Dhe kjo është fitore e demokracisë dhe qytetarëve të cilët shqiptarët, edhe për skaj abuzimit institucional, edhe për skaj vjedhjes masive të votave, edhe për skaj keqpërdorimit brutal të aparatit shtetëror, edhe për skaj ndërimit të dyerve, qofse më lejoni vetëm edhe këtë fjali, edhe për skaj ndërimit të dyerve të hyrjes së ndërtesave, edhe në natën e fundit përpara zgjedhjeve, shqiptarët rezistuan. Dhe mbi 23.000 vota më tepër e votuan Aleancën Kombëtare për Integrim. Po, nuk të brengos që keni më pak 11.000 vota diku nga ato parlamentarët dhe që bashkë me forcimin që e patët me Aleancën e Taravarit. Ju po thoni 11.000 vota ne më pak. Po ata i patën 107.000, sot janë 91.000, që i bie 16.000 vota ata të Vlenit të ketë më pak. Edhe ata duhet të brengosën, duhet brengoset edhe VMRO-ja me 140.000 vota më pak. AKI-ja në rrethin e parë zgjedhor mori 3 komuna, humbi bastionet e rëndësishme, Çajirin, Haraçinën, Sarajin, të Arcën, është në balotazh në Tetov, në Struk, në Kërqov, në Bogovin, megjithatë... Edhe në Studeniçan. Edhe në Studeniçan, po. Megjithatë, në të gjitha këto komuna nuk jeni në avantazh, por kundër kandidatët janë në avantazh. Si e konsideroni tani këtë rezultat, flasim për zgjedhje lokale, në vitin 2021 keni pasur 11 komuna, vetë si BDI, tani si koalicion, beslidhje, të disa partive shqiptare brenda morët vetëm 3, ndërkohë që në përpyetje janë edhe komunat e tjera, mos harrojmë këtu dhe 2 që nuk e arritën censusin dhe dështoi zgjedhja do të përsëritet. Në qoftë se shikojmë se sa komuna kemi fituar, janë 5, përfshirë edhe Gostivarin edhe Vrapçishtën. Procesi dështoi. Po, atë po e them. Në Gostivar edhe në Vrapçishtën, në përputhje me dispozitat ligjore, do të kemi një përsëritje të procesit komplet procesit zgjedhor, zgjedhje të reja në Mirë, po Gostivar. dallimi është i madh
do me thonë 14.000 me 3.000 në Gostivar. Flasim për një mbështetje plebiscitare, ose në vrapçisht 6.000 me 500. Po flasim për një mbështetje plebiscitare. Nuk siguruat po du me thënë se në qoftë se marrim rezultatet, në 5 komuna fituese doli Aleanca Kombëtare për Integrim. Në 3 komuna, sipas rezultatit të KSZ-s. Po. Sipas të dhënave të KSZ-s, sepse në 2 komuna do të përsëritet komplet procesi zgjedhor. Po, edhe unë po flasim bazë të dhënave të KSZ-s. Në qoftë se marrim për këshilltar komunal, në më tepër se 10 komuna, Aleanca Kombëtare për Integrim është fituesja e këtyre zgjedhjeve. E në balotazh, për shembull, në Kërçov, ne përkundër kandidat kemi VMRO DPMN. Në Struk, po ashtu kemi kandidatin e VMRO DPMN-s. Pavarur. Po dhe i VMRO-s se ka lidhje shoqërore, familjare, personale me zotin Mickovski. Në Studeniçan jemi me kandidatin e pavarur, nuk jemi me Vlenin. Po jemi me kandidatin e pavarur. Do ta mbështesni zotin Asim Satiku në Studeniçan? Jo, të mbështesim kandidatin tonë, për arsye se kandidati jonë është në garë në Studeniçan. Kështu që nuk ka logjik të mbështesim një kandidat tjetër. Në Tetov jemi në balotazh. Në Tetov jeni në balotazh, por ka një diskrepancë. Edhe në Bogovin jemi në balotazh me Vlenin, pra vetëm në Tetov dhe Bogovin jemi në balotazh me Vlenin, ndërsa në komuna tjera jemi o me VMRO DPMN, o me kandidatin e pavarur që është në Studeniçan. Si do të vepronin ato komuna ku janë kandidatët e Vlenit dhe kanë përballë kandidatin e VMRO-s, do t'i mbështesni, për shembull në Bërveniz dhe në Dolnen? Shikoni, ne ende se nuk kemi mbledhur si parti politike dhe si koalicion që të diskutojmë për hapat e më të tjeshme, mirë po ne duke njohur gjenezën e Bashkimit Demokratik për Integrim, ne nuk jemi Vleni që në Luboten pas një banor Maqedonas të asigurojnë 400 vota, mbi 400 vota Darko Kostovskit. Ne nuk jemi Vleni të cilët luten për pushtet, ne luftojmë për dinjitet, edhe për arsye aty ku janë kandidatët shqiptar, ne duhet mbështesim, ne nuk e bëjmë shembullin e këtyre të cilët janë të përkthyelurit e kryeministit. Jo, në shumë komuna përfshirë edhe kandidatët e AKI-s ku kanë garuar, ka një diskrepancë për qenë korrekt me shikuesit, ka diskrepancë mes votave si këshill që keni marrë në total dhe votave të kandidatëve. Kështu është edhe Bajram Rexhepi në Tetov ka më shumë vota se sa ka për këshillin AKI. Kështu është me Bujar Osmanin në Çajir, kështu është në Struk, kështu është edhe në Gostivar që thoni ka 4.000 vota më shumë zoti Valbon Limani se sa lista e këshilltarëve të AKI-s ka 12.000, Valbon Limani ka 16.000. Të kujt janë këto vota? Në Gostivar, të VMRO-s, LSDM-s, Levicës? Jo, mund të jenë edhe të Vlenit, për arsye se ata... Atëherë si jeni kaq të sigurt për votat që nuk janë AKI? Po, ka mundësi përgjigje. Po në Luboten, a ka Maqedonas? Masakra e Lubotenit ku bë? A ka një banor Maqedonas? Mbi 400 vota i ka marrë Darko Kostovski. Po në pyetjen publike që është bërë zotit Mexhidi, a do e mbështetni Darko Kostovskin apo kandidatin e BDI-s? Përgjigjja e tij ka qenë nëse BDI tërhiqet nga Bërvenica, nga Kërçova, edhe ne do e mbështesim kandidatin e vetëm shqiptar, zonjë. Pra, ne jemi... Të gjithë keni kërku vota edhe nga Maqedonasit, edhe kandidatët e AKI-s, edhe Bujar Osmani shkon derë më derë. Po derë më derë, sigurisht se do të shkojmë derë më derë për të marrë mbështetjen e qytetarëve. Edhe të qytetarë drejtoheshin edhe në gjuhën maqedonase. Mirë. Mirë pa aparati shtetëror dhe ndihma cilën ja ka dhënë pushtetit duke abuzuar me institucionet, me tërë aparatin shtetëror, kjo është evidente. Ajo ndërrimi hyrjeve, dyrve në përndërtesa në Çajir, asfalti elektoral, bekatonizimi elektoral, e kështu me radhë, këto janë evidente, nuk mund t'i fshehim, as ju nuk mund t'i fshehni, as ne zë t'i fshehim. Në Saraj, a i sabotuat vlerën Ramadanin? Saraj është shembull... A i sabotuat vlerën Ramadanin? Ja, po përgjim, që ose më lejoni. Saraj është shembull tipik se si ka fituar kandidati i Vlenit me votet e tjerëve. 200 vota në këshillin komunal ka më tepër AKI-ja se sa Vleni, ndërsa 500 vota ka VMRO DPMN për këshill, ndërsa sa i përket kryetarit tamam ajo diferencë prej 300 votave më tepër. Po pse Vlerën Ramadani nuk ka të paktën votat që i ka AKI-ja, 9205,
liranti ka 9100. Po, aty janë. Ku janë? Nëse, Po, AKI-ja, gjithë që kanë votu për AKI-n, nuk kanë votu, AKI ka 9205. 9200? 9100. Po përse? Po është në margjinat e të lejushmës. Po, nuk janë BDI-ja qytetarët. vetë në vitin 2021 kishte 9738 vota vetë BDI-ja. Tani, bashkë me Aleancën e Taravarit dhe Aleancën e Selës, mezi 9100. Çfarë do të thotë kjo? Zonjë, nëse ju pengon kur them unë se statistikisht shihet prej aeroplanit, për shifra dhun po flas. Nëse juve ju pengon se 500 votat e VMR-s e kanë bë atë zotin Elmazi në Saraj kryetar komune, okej, unë nuk po e them. Se ju pengon juve dhe nuk do e them. Mos bëni cilësime të tilla, nuk ka nevojë po jo nëse ju pengon. Unë jam gazetare, nuk më pengon asgjë, flas për proceset, bëj analizë, nëse AKI-ja i ka marrë 1200. E Bleran Ramadani i ka marrë 9100 e diçka. Kjo është në margjinat lejushme se qytetarët nuk votojnë me buton. Mirë, prandaj dhe ju pyeta nëse BDI 9738 vota ka pasur vetë në 2021, tani të gjitha partitë që u bët bashkë 9100. Ku janë votat? I keni humbur gjitha. Kjo është vullneti qytetarëve. E pranoni humbjen. Jo, këtu me votat të tjerëve, zoti Elmazi është bërë jo me vota kombëtare, për arsye se në Këshillin Komunal kanë humbur për 300 vota, ndërsa për kryetar komune ka fituar me 200 vota, diferencë prej 500 votave ja kanë dhënë të tjerat. Shumë shkur dua të ju pyes sepse edhe zoti Ramadani ja ka uruar sa e di. Duhet të ju pyes për deklaratën e zotit Taravari, reagimi i vetëm që kishim nga liderët e AKI-s, tha se Gostivari është qendra e re e opozitës. Çfarë do të thotë kjo? E merr primatin ai si lideri i opozitës, është qëndrimi i AKI-s, apo po distancohet nga koalicioni? Çfarë do të thotë? Janë këto ndoshta edhe sinjale për krisjet e para? Jo, unë e shoh për arsye se dallimi është shumë i madh. Një mbështetje plebiscitare është dhënë zotit Valbon Limani në Gostivar dhe sigurisht se me Likovën, Kumanovën, me Qashkën, ku për herë të parë shënum histori. Kjo është tema. Për herë të parë një kandidat, edhe ai nga radhët e AKI-s, është bërë kryetar komune që asnjëherë nuk kanë qeverisur shqiptarët. Dhe sot ne po e shohim se VMR dhe LSDM po tentojnë që ta bishtrojnë, ta devijojnë atë vullnet qytetarëve. Së bashku me këto qendra, edhe Gostivari është një qendër e fuqishme opozitare. Unë kështu e lexoj për shkak edhe mbështetjes të madhe, domethënë kur flasim për 13.000 me 3.000 dallim, domethënë bëhet fjalë për një dallim mjaft të madh. Në Tetov nga shpresoni të merrni votat? Nga qytetarët e Tetovës. Nga cilët qytetarë? Po qytetarët e Tetovës, shpresoni të merrni nga Levica? Diskrepanca është diku 3.000 diçka vota, kandidati i Levicës i shpiftë. Keni kontakte? Shpresojmë të marrim nga votuesit të cilët për herë të parë votuan Bilal Kasami. Numrat nuk flasin në atë formë, prandaj po ju pyes. Po dhe shumë shkurt. Cilët numra nuk flasin, po për Bilal Kasami do i marrim 3.000-4.000 vota më tepër edhe kështu do e shënojmë fitore. Me këto rezultate që keni arritur, me këto rezultate të referendumit siç i cilësonit ju, dhe nëse mbeteni vetëm me 3 komuna fitore në këto zgjedhje lokale, a do të insistoni për zgjedhje të parakoshme parlamentare? Sigurisht se po. Sigurisht zgjedhje parakoshme duhet ketë dhe ne kemi thënë çdo herë, ne me parti kombëtare, me agjendë kombëtare. Ne nuk kërkojmë zgjedhje parakoshme që me çdo kusht BDI edhe AKI në këtë rast të jetë në pushtet. Po të jetë fituese edhe këta të cilët sot janë pushtet, nëse fitojnë, urdhëroni hyni si fitues dhe mos u bëni vegël instrumenti VMR DPMN-s. Mirë, po këto të dhëna flasin qartë. 20 me 15 është numri i deputetëve në favor të AKI-s. Prandaj zgjedhjet parakoshme kërkojmë menjëherë. Faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit.